Përfshirja e qëshjeve me prioritet për Shqiptarët ishte kërkesa e dy partive opozitare, Alianca për Shqiptarë dhe Besa në debatin e tjeshëm në Komisionin për ndryshime kushtetuese. Ata kërkojnë nga pushteti që Shqiptarët mos jenë në rënd të dytë, ju a të jetë e barabart me gjunë maqtonase. Edhe sot e ditë e mund temi se nuk është arrit barazia e plot me Shqiptarëve të Republikës e Maqtonisë, Dhe për këta pikërisht edhe kjo kushtetut, cilën ne tash të nëtojmë të ndryshojmë flet. Flet në dispozitat kryesore, në pjesën hyrës e preambullën, në pjesën normative, ku edhe në preambullë për fatkeq kemi një kategorizim të qytetarëve, ku bashkë qytetarët ta në Macedonës si janë në një grupacion, kurse gjithë të tjeret përshje në një grupacion tjetër, thuaj se rast, kanë rastisë rukëtu dhe jo se jetojnë në trojet apo në e tyre shëkullore. Në të njëjtën është edhe partia Bilal Kasamit. Që kemi probleme me ligjin për përdirimin e gjuhës Shqipe, një obligim që është dashtë përfundane në vitin 2004, jemi në vitin 2018 edhe ne ende që shën nuk e kemi trajtu. Kemi probleme në financat publike, shqiptarët vlerësojnë se financat publike nuk da në mënyrë të barabartë, kemi probleme me përqingjën e përfacimit të shqiptarëve në institucionet publike, se ende vlerësot se nuk është në nivelin e durë, Kemi probleme me decentralizimin, që ishte një nga elementet kyqe të marveshës kronisë të okrit, edhe ajo ka stagnu, dikun nga viti 2006-2007 e këndej. Por partia shqiptare në pushtet bëdi i të anetimoj për pjekjet e partive opozitare shqiptare. Arkaike, jo kreative, munges autorsi e dhe substanci rrëdoj e mos pasjes e kapaciteteve ideologjike partijake, intelektuale, vizionit dhe njohuris elementare, duhet të këndelen që agenda kombëtare ju ka ikur që moti për arsye se skanas një cobës autorsie dhe kontributi dheri mësot. Propozimet e amandamente duhet të shurtohen në Komisionin Ligjdhënës Juridik dhe në Komisionin për Çështjet Kushtetuese dhe në fund edhe në seancën plenare. Vendimi final për miratimin e amandamenteve sillet me shumicë prej 2/3 ose së paku 80 deputet. Për amandamentin e preambullës së Kushtetutës, përveç shumicës prej 2/3, nevojitet edhe parimi i badenterit.